Një cikël takimesh e briefingesh me përfaqësues të vendeve anëtare të BE-s në vendin tonë për të afruar aktivitetet e qeverisë lidhur me agjendën reformuese. Ky ka qenë qëndrimi i kryeministrit Mickovski pas briefingut të sotëm me ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në Shkup. Kryeministri Mickovski u shpreh prerë për shkak të agjendës reformuese, zgjedhje këtë vit nuk do të ketë. Nuk do të ketë zgjedhje këtë vit, të mos ketë dilema. Vetë agjenda ambicioze thotë se këtë vit s'ka zgjedhje, për shkak se jemi të fokusuar në reformat dhe vendosjen e rendit në vend. Të tillë janë projekti Safe City, pastaj lufta me krimin dhe korrupsionin dhe ligje që kanë të bëjnë me shëndetin e qytetarëve, ligje që janë pjesë e drejtësisë. Disa i kaluam, kurse disa të tjerë do t'i kalojmë të martën në seancë qeveritare. Kryeministri Mickovski ka pohuar se briefingu i radhës do të mbahet në mars, më pas në qershor dhe në vazhdim një herë në 3 muaj, me qëllim, siç tha, përfaqësuesit ndërkombëtar të njoftohen me hapat e realizuar të agjendës reformuese.